Ka pak fatlum në tokë që mund të gëzojnë pasuri të madhe dhe trashëgimi për të ndëruar, që të varfrit nuk do të mund të shijojnë kur, edhe nëse do të punonin për të gjithë jetën. Por ka edhe nga ata që edhe pse kanë arritur një nivel të lartë pasurie, humbën gjithçka në një kohë shumë të shkurtër. Ne do t'ju prezantojmë 5 miliarderët që kanë humbur financat e tyre ose një pjesë të tyre në një kohë shumë të shkurtër. Yasumitsu Shigeta, ai themeloi kompaninë e telefonisë celulare Hihari Tsushin. Nga ky biznes, ai arriti të krijojë një pasuri prej 42 miliard dollar. Në vitet 2000, për shkak të një investimi jo shumë të zgjuar në sektorin teknologjik, humbi një pjesë të pasurisë, duke reduktuar atë në 5 miliard dollar vetëm në një ditë. Bill Gates është pronari edhe kryearkitekti i Microsoft, e cila bën xhiro rreth 36.84 miliard dollar amerikan në vit dhe ka 128.000 punëtorë të shpërndar në 85 vende të ndryshme të botës. Me kalimin e kohës, ai e humbi titullin si njeriu më i pasur në botë për shkak të veprave të tij të bamirësisë, i cili ka dhëruar një pjesë të madhe të parave. Pasuria e tij ekonomike vlerësohet rreth 67 miliard dollar. Albert Villar shkoi drejt e në burg pasi kishte vjedhur miliarda nga të pasurit, me pretendimin se do t'i dhuronte ato për teatrot më të rëndësishme. Një lloj Robin Hood modern, i cili arriti të mashtrojë një klient duke përdorur për shpenzime personale rreth 5 milion dollar të marra për qëllim investimi. Megjithatë, ai ka dhuruar më shumë se 50 milion dollar në qendrën Kennedy në Washington, 45 në Metropolitan në New York, 25 në Covent Garden Londër dhe më gjerë. Ingvar Kamprad është themeluesi i IKEA-s, e famshme për zinxhirin e mobiljeve suedeze. Duket se pasuria e tij arriti deri në 23 miliard dollar, përpara se avokatët provuan se pjesa më e madhe parave nuk i përkisnin kompanisë së tij. Kështu që ai humbi rreth 17 miliard dollar vetëm në pak kohë. Dhe së fundmi, vëllezrit Abamani. Këta dy vëllezër indian kanë humbur 5.6 miliard dollar për shkak të rënies së monedhës së tyre rupi. Në këtë kuptim, ata u bën miliarderët e varfër. Ata menaxhojnë një nga rafineritë më të mëdha të naftës në rrezullin toksor.